Mirëmbrëma të gjithëve dhe shumë faleminderit për këtë prani, edhe pse njësoj si mbrëm temperatura nuk është optimale për të qëndruar ulur. E vlerësoj shumë, ndërkohë që si që thanë edhe dy kolegët e mia dashura Ani bashkë me Klodin, ne sot kemi qenë gjatë gjithë ditës në Durrës dhe kemi lëvizur në disa pika për të parë nga afër disa zhvillime të rëndësishme. Ndërkohë që sot unë dua t'ju flas juve dhe përmes jush gjithë atyre që janë pjesë e kësaj bashkësie në këtë bashki kaq të rëndësishme të vendit, për çfarë ne duhet, duam dhe do të bëjmë për Durrësin në periudhën që kemi përpara, i bindur që Durrësi sot ka mbritur në një stad ku edhe për shkak të stadit ku ka mbritur vendi ynë, i ka të gjitha mundësit që të ngjitet në një tjetër nivel. Nga një pamje ekonomike, nga një pamje e zhvillimit social, dhe nga pikpamja e krijimit kushteve që Durrësi bëhet e ardhmja çdo fëmije që lind këtu, dhe Durrësi dhe Shqipëria bashkë bëhen shtëpia ku çdo njëri prej fëmijëve tan nesër të ndihet krenar, jo thjesht për historinë, jo thjesht për rrënjët, por për kushtet në të cilat jeton. Dhe kjo nuk është një fjalë e thënë nga dëshira, por është një fjalë e thënë nga bindja. Nga bindja bazuar në faktet e gjithsej periudhe që ne kemi drejtuar vendin dhe njëkohësisht edhe në klimën që ne kemi arritur të krijojmë, duke hapur dyer dhe duke mundësuar që sot kemi shumë pranë investime që deri dia as nuk mund të imagjinoheshin se mund të vinin në Shqipëri apo në Durrës. Natyrisht që investimi që ne presim të fillojmë së shpejti këtu në Durrës dhe pikërisht këtu në zemrën e Durrësit është një investim ndër ata që ndryshojnë faqen e një vendi, dhe pa diskutim është një investim që për shkak të volumit dhe të emrit të kompanisë do të sjellë një zinxhir interesimesh të atij niveli për Durrësin dhe për gjithë Shqipërinë. Sepse nuk mjafton të kesh një vend bukur, nuk mjafton të kesh një vend të pasur në burime natyrore, nuk mjafton të kesh një vend që ka një traditë mikpritje siç e kemi ne, për të mundur të sjellësh ata të cilët ndryshojnë historinë e vendeve për shkak të investimeve që bëjnë. Sepse pavarësisht se ti mund të kesh gjitha këto, mund të vuash siç kemi vuajtur ne për një kohë shumë të gjatë nga paragjykimet apo nga gjykimet e krijuara si rezultat i lajmëve të këqija që janë përhapur me vite të tëra për vendin tonë, si rezultat i distancës dhe i mosnjohjes, dhe si rezultat edhe i atyre kontakteve që në të shkuarën kanë pasur investitorët dhe prej cilave kanë dalë të zhgënjyer. E pra, ky investim që siç e thash do të nisë së shpejti me fazën e parë në zonën ndarëse midis portit dhe pjesës ku fillon plazhi, është faktikisht fillimi i një epoke të re për Durrësin, por edhe për Shqipërinë në tërësi, sepse është një gur themeli
i një tjetër stadi të zhvillimit të turizmit në Shqipëri. Porti i Durrësit sot është një problem për qytetin. Është një problem mjedisor për qytetin, është një problem zhvillimor për qytetin. Është, si thuash, një pranie të shkuarës që pengon rrugën drejt ardhmes. Spostimi i tij dhe ndërtimi i një porti të ri tregtar në zonën e Porto Romanos nuk është sot një ide, sot është një plan konkret. Dhe një domosdoshmëri si rezultati faktit që në shtratin e portit aktual do zhvillohet një nga portet më të mëdhej të Mesdheut.